Shkufjan të dashur, në 10 vitet e fundit, Bashkimi Demokratik për Integrim ka përqendruar investime kapitale politike në Shkup. Por ne, nuk mjaftohemi vetëm me formimin e komunave shqiptare, sjelljen e Skënderbeut dhe Hasan Prishtinës, ringjalljen e jetës kulturore dhe akademike, gjyqësinë dhe flamurin kombëtar, ndërtimin dhe riemërtimin e shkollave, rrugëve dhe sheshëve, sepse akoma kemi shumë punë për të bërë. Prandaj, le ta vijojmë bashkë rrugën e shtruar nga Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim drejt fuqizimit politik, intelektual dhe kulturor të shqiptarëve në Shkup, sepse vetëm bashkë do ta ndërtojmë të ardhmen e qytetit tonë.